Dikush fali dy rekate namaz dhe u mbështet te një trunk peme pa e ditur se aty kishte një varr. U mbështet që të shlodhet pak një sygjum dhe në ëndër i del ai që ishte në varr. Dhe i thot, o robi Allahu, do të më njanoj, thot, se më mundove, thot, më ke qëndru si për varrit tim. Vallahi, thot, ato dy rekat që për i fali, aty, thot, pran meje, thot, për ne që kemi kalun këtë bot, janë më mirë se sa gjithë dy njaja e çkan te. E ti nuk ja din vlerën akoma ta mam ditën që do të vishte ne, të të vdekurit që do kalosh në këtë bot, do të kuptosh, se sa ka mundësi njeriu që të bëjë prej veprave të mira dhe sa shumë humb kur i neglizhon veprat e mira. Sepse juve thot jeni në një botë që mund të punoni po nuk dini shumë, ndërsa këtu te ne hapet dia, bëhet realitet, hapet shikimi, gjërat bëhen konkrete, por se nuk mund të punojmë dot më asgjë sepse neve jemi larguar nga kjo botë, subhanallahu. Ndaj ja ku jemi të gjallë. Ja ku e kemi mundësin për çdo mundësi edhe për çdo moment që na jep neve Allahu Xheleshanu. Është një mundësi e artë për gjithë se cilin prej nesh. Mendo pozitivisht. Mundo edhe ushtroje veten tënde, mendjen tënde, shpirtin tënd, karakterin tënd, që ta nosh të e mira, që të rezatosh mirësi. Dhe asesi ta ushqesh veten edhe shpirtin tënd, ta nosh ke e keqa. Jo ti bësh keq kujt, subhanallahu, Zotin arut.